Dyert e njërës nga salat më të madhe të sportit nuk u hapën për ndeshje këtë ejnd. Në salën 1 tetori nis edicioni 15 i panajirit ndërkombëtar të edukimit, e në mesin e 10 institucioneve arsimore që paranxënësve po shpalosin programet e tyre, është edhe Western Balkan University me sedi në Tiranë. Agron Hoxha nga VBU jep më shumë detaje rreth programeve studimore që ofrohen. Të gjithë e dim që Tirana është një qytet që i zhvilluar dhe që zhvillohet dita ditës, që është një vend ideal për çdo student për të studiuar dhe për të jetuar. Përveç asaj, Universiteti Western Balkans vjen me disa programe inovative, kryesisht në fushën e mjekësisë, shkencave mjekësore, teknologjisë dhe ekonomisë. Hoxha mes tjerësh theksoi edhe njëherë që teknologjia avancuar që universiteti posedon po ngjall interesim të gjeneratat e reja që destinacion do ta kenë VBU-n. Në të gjitha programet e Universitetit Western Balkans ofron nga 10 bursa deri në 100% dhe ekskluzivisht për panajirin e edukimit sot dhe nesër në Kosovë, për gjithë ato që do të aplikojnë përgjatë panajirit do të ofrohen 20% bursë për gjitha programet bachelor. E cilat janë drejtimet që maturantët kosovar patë më shumë interesim në ditën e parë të panajirit e tregon Lediona Lame. Kemi pasur goxha interesime nga studentët potencial nga Kosova. Interesimet dhe aktualisht kanë qenë të shumta, sidomos tek profilit mjekësor, shkencave mjekësore dhe gjithashtu nga profili i teknologjisë dhe informacionit. Panajiri do të jetë i hapur edhe të premtën deri në orën 16:00.